Ka nisur në ditën e sot me zbatimi i projektit për rikonstruksionin e rrugës Mujo Ulqinaku në qytetin Fierë. Në orët e parat mjezit mjetet të rënda të firmës fituse të këti projekti nisën nga puna, ndërsa underprejt qarkullimi rrugor nga rotondu e sharës dhe në afërsit të shkollës rajonale artistike, duke bërë të mundu që qarkullimi mjeteve të kaloj për mes rrugve dytësore në lagjin liri dhe të të shkurti, si dhe në aksin e unazës rrugas këndërbehu. Projekti ka në themele rekonstruksionin dhe rehabilitimin të të fasadave të kësaj rrugë. A është tenderuar dhe fituar nga Agbes Konstruksion me vler 237.591.722 lek, më financiarisht nga fondi i zhvillimit e rajoneve dhe zbatojt në segmentin nga shara dhe i të kthesa e gresalis rrëth 800 meter linear. Projekti përfshin zgjerim dhe rekonstruksion të shtresës së rrugës, ndriçim, rikonceptim të gjelbërimit, jo vetëm gjatë gjithë rrugës në mbjelljen e pembe të reja dekorative, por dhe në ndërtimin e korsisë së biçikletave në të dy anët e rrugës, rehabilitimin e fasadave dhe murit rrethues të shkollës artistike Jakov Xoxa. Afati zbatimi të projektit është 6 muaj.